Pas gjdo lëndimi që mund të kemi, sidomos në gjymtyr, në shpin, apo dhe në pjesë të tjera të trupit, e dim se me njëherë pas intervenimit apo pas në gjitjes e eshtrave, hapi radhës është një rehabilitim përmes fizioterapis. Pra, fizioterapia është ajo e cila po gjenë vend në të gjitha fushat e mjekësi, sidomos kove të fundit, dhe janë shumë të rëndësishme këto seanca me rehabilitimet ndryshme në mënyrë që sa më parë ta kurojmë pjesën të cilën e kemi të lënduar. Pikrish për to lëndime dhe rehabilitimet fizioterapeutike, do të bashkëbisedojmë sot me Arbanes Magjunin, i cili është fizioterapeut. Gjdoherë, emisionin e kemi të drejt për drejt, edhe sot ju shikues mund të bëni pyetjet e juaja. 244-408 dhe 244-409 janë numrat e telefonave përmes të cilëve mund të inkuadroheni drejt për së drejti, duke e shtypur edhe numrin hyrës për Prishtinën 038. Arbanes, mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Mirë mëngjesi, është nasi për mua të jam mësafiri mëngjesi. Gjithashtu edhe ne kemi knaci që je i rinë fakt në mosh, por që ke pas disa suksese dhe kemi marë fjalë shumë të mira dhe propozimet shumë da që ta kemi në emision, sepse është një djalë që pretendon shumë për të ardhmen. Nuk e di, murojmë që tjetë kështu. Mirë, thamë pra se rehabilitimet fizioterapeutike janë shumë të rëndësishme dhe gjenë hapsirë në gjitha fushat e mjekësisë. Po, terapia fizikale apo fizioterapia është një profesion shëndesori cili ofron individve apo personat të caktuar që të mirëmbajnë apo rikuperojnë lëvizjen gjatë lëndimeve të tyre apo gjatë patologjive të ndryshme të cilat kanë hasur gjatë sferave të ndryshme të jetës. Pra, fizioterapia është një drejtim i cili kote fundit ka gjetur një përndërim shumë të madh në sferat e ndryshme të jetës. Duhet të cekim se dikon 80% e patologjive ka drejtim të madh fizioterapia, duke i cekur të gjitha ato problemet në kuadrin e ortopedik, neurologjik, pastaj kardiovaskular, problemet të ndryshme tek problemet respiratore, pastaj mund të themi tek smundjet reumatizmale në geriatri e në shumë sferat e ndryshme të mjekësisë. Po, sidomos lëndimet e gjymtyrve, thyrjet, pëlkyrjet më pas, kërkojnë një tretman fizioterapie, pa cilin zbëm, për thuajse? Po, në kuadrin e saj, fizioterapia në këto probleme futet në sajnë e fizioterapis në ortopedi, ku gjithmonë pas frakturave të ndryshme, pas imobilizimeve të ndryshme që bëhet me anë të gipsa apo korzeteve të ndryshme, atëherë pa tjetër që duhet të ofrohet fizioterapia për arsye se në ato një apo artikulacione apo në vendin ku është aplikuar gipsa apo mobilizimi, paraqitet një lloj kontrakture ku pengon lëvizjen e nyjeve apo segmentet të caktuar, kështu që pa tjetër në ato qase duhet të intervenoj fizioterapia. Dhe duhet gradualisht të shikohet shkolla lëvizjes aty në nyje dhe pastaj të fillohet të rritet lëvizshmëria, reduktimi i dhimbjes, se gjithmonë duhet ditur që shpesher kur ka kontraktura edhe ka dhe dhimbje. Kontraktura shpesher për cilët me dhimbje, kështu që duhet pa tjetër të lirohet kontraktura dhe funksionaliteti asaj nyje të jetë normali. Po, sa mund t'i riparoni dhe disa gabimet të cilat ndoshta mund të bëhen edhe nga ana ortopedit, ana i mjekut në këtë raste, kur një ngjitje ndoshta e një gjymtyre, një pjesë po mendoj të gjymtyrës, mund të mos jetë bërë dhe si ç'duhet, qoftë për shkak të mjekut, qoftë për shkak të pacientit i cili nuk ka qenë i dëgjushëm, nuk ka vepru këshillat mjekësore? Kodë fundit kemi arritur një bashkëpunim shumë të madh me mjek të ndryshme, të lëmijëve të ndryshme, dhe për nga ona e ortopedisë kemi një bashkëpunim shumë të madh me ortoped shumë të ndryshëm. Kështu që ne, kur kemi pacientin, shpesher e fillojmë me terapi fizikale dhe në qo se vrejmi që diçka nuk po ecën apo nuk po shkon mirë, atër marëm më njëherë opinionin e ortopedit dhe shikojmë se ku qëndrëm pa probleme dhe shkojmë në sanimin e saj. Në qo se nuk mundemi të sanojnë në qysh në 10 ditë e para të fizioterapis, atër pa tjetër duhet të konsultohet prap mi koordinu se është ortopedin në fakt dhe të bëhë sanimi ti, se në qo se ka ndoj kock që ka pasë fraktur dhe nuk është kapur si duhet, pastaj lëvizjet dhe tjenë të shregullta dhe shikojmë se gjendja nuk po përmisot, atër pa tjetër duhet bëhet përsëri intervenimi ortopedit.
Po, po në rast e tila, duhet para prakesh që të bën fotografimet ndryshme për të parë se si është gjendja. Ju ndoshta të punohet 10 ditë dhe sërish të kthehet në gjendjen fillestare. Para se të vijë tek ne, gjithmonë pacienti vijë me një diagnozë nga mjeku, edhe është pikërisht mjeku ai që përcjell fillimisht gjendjen e tij, për shembull gjatë frakturave të ndryshme, më njëherë bëhet fotografimi me anë të rentgenit dhe shikohet gjendja më njëherë pas gipsit, pastaj pas 2 javë, pastaj në javën e 4 të largimit të gipsit shikohet se është kapas, është konsolidu kocka si duhet dhe pastaj fillohet me fizioterapi. Është normale që ne gjithmonë kur na vije pacienti kërkojnë të gjitha dokumentacionet e nevojshme që i ka pasur pacienti dhe krahas saj ne e bëjmë një plan të trajtimit apo një plan fizioterapeutik duke ecur në bazë të protokoleve të shërimit të asaj patologjie. Mirpo çdo herë jemi në kontakt me pacientin dhe kërkojmë të gjitha dokumentat që është e nevojshme për arsye që diagnostifikimi dhe shërimi e atij problem të jetë sa më shpejt dhe më i madh. Po. Sa ka efekte të mira fizioterapia, seancat e ndryshme në raste të tilla? Fizioterapia tregoj të drejtën në fillim ditët e para është pak e dhënshme, për arsye që tregova më herët tek po flas tek këto raste ortopedike ku janë të shfaqura kontrakturat, ndërsa tek problemet të ndryshme apo patologjit të ndryshme, të mirë në fizioterapi se vrenë qysh në seancën e parë apo të dytë. Duke ditur që për shembull tek kontrakturat e muskujve, tek kontraktura do të thonë një bëhet lirimi i saj, pastaj tek spazmet e muskujve që duhet bëhet patjetër lirimi, atëherë vrehet më njëherë qysh në ditët e para edhe e mira fizioterapisë. Pastaj janë të këto dëmtime sportive, ku shpesher intervenimi fizioterapisë duhet bëhet që në fillim, duke ditur që për një sportist rikthimi në sport është shumë i madh edhe fizioterapia shpesher fillon të aplikohet pasi të kalon faza akute ku pacienti është trajtu të mjeku, pastaj të futemi ne, pasi të largohet fillimisht dhimbja. Në mjekësi sportive apo në dëmtime sportive ne futemi në rehabilitim qysh në fazat e hershme të lëndimit. Për lëndimet sportive do të flasim si një pjesë e veçantë, mirë po tani do ta marrim e kemi telefonuesin e parë i cili është duke na prit. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Me kë po flasim dhe a keni pyetje? Po. Fjala është për rrëmbjen e femrëve, kom 24 orë rrëmbje femrëve. Po dëgjojmë pak dobët regjia, nëse ka mundësi zë më shumë në studio, ju lutem. Është fjala për rrëmbjen e femrëve, jashtë moshë janë të mbrinjë. Në përshën gjëra djeqare. Vetëm dhimbje e thembrave, ndo një arsye, ndo një shkak e dene? Unë për e lopë për reumatizmit, për sa u vërtet zdi për ujtë këtopë, jo më bujtë. Keni problem natën kur ngrini nga shtrate, keni dhimbje kur fillon me ecë? Po, jashtë mosë, jo më shkut rrinë si pitë më rrinë, prej gunjëve të poshë. Keni bënaj në vizit tjetër përves që reumatologët, keni qenë të ortopedi? Të ortopedi s'kom qenë. Nuk e qenë. Atëherë ju këshilloj me bënë një vizit pa tjetër të ortopedi, sepse në pjesën e kalkane usë din të formohen disa pjesë të ashtit që na e qujna shputa me qapua dhe shpesher kur aja zonë shkelet apo fillon me ecë ka dhimbje. Zakonisht dhimbjet janë të mdhaja gjatë gjithjes shkallëve, zgjimit nga gjumi, kur fillon me ecë, dhe më thonë si ti vendos hapat e parë, fillon me bënë dikon 10 hapa dhimbja ikë. Kështë që kësha këshillu pa tjetër me bënë një vizit të një ortoped, se mundet me qenë ajë fasciti plantari inflamume dhe këj mundet me qenë një problem tjetër. Qene të shkurë këto në patitët pneumatitët, që thënë e shënë që thëmët mështë në rritë më tepër. Në falë, nuk i dhe gjohë, Amir. Këpuqa me zduhë në bjekësi, këpuqa së... është mirë, fillimisht të orientosh të ortopedi, pastaj janë ato disa faza që i merë ortopedi. Një prej tyre është edhe shtrojcat ortopedike që duhet vendosër, pastaj në qose edhe këto nuk kanë do një përmisim, më njëherë fillohet me fizioterapi, qose fizioterapia shpeshen nuk kanë do një përmisim, atër janë disa ineksionet të cilat pa tjetër ja për ortopedi. Kishtë të qenë, disa pishkaktarve të dhimbje së shputa dhe gjënjve, pa dyshim që është edhe pesha, madhe për arsye se gjithë pesha trupit që ndrënë në gjëj dhe në shput. Shë që një pishkaktarë të mdaj mundet me qenë edhe pesha. Mirë, ne falenderojmë zëtë rionë që na është lejmruar, nëse është të dikush tjetër në linë të ta kishim arme njëherë.
Përshëndetje. Nuk kemi telefonues momentalisht. Mira, të rishim duke biseduar për lëndimet sportive. Sportes të dim se i psojnë lëndimet më të mëdha për shkak të sporteve që i bëjnë dhe si që e përmendit edhe ju pak më herët. Shumë e rëndësishme që ata shumë shpejt rehabilitohen dhe ti kthehen sportit të tyre. Këtu duhet jeni më të kujdesshëm sigurisht. Pa tjetër. Gjithmonë pacientët mund të themi se janë unik në vetën e vetë. Dallon pacientin nga pacienti, ka disa pacienta që gjendja ty fizikusi si ne e qumi është shumë e mirë dhe rehabilitimi ti është shumë e shpejt për dallim nga ata pacienta për dallim nga disa sportes që gjendja e tyre fizika apo muskujt nuk janë të mirë dhe rehabilitimi merr kohë. Mirë po dhe këto dallojnë edhe problemet sportive, dallojnë ka për shkak problemet e lëndimit të muskujve, ka ruptura të ndryshme të muskuj, ku për një ruptur, dërsa të ngjitet muskuli e merr kohë dikun për 6 muaj, ndërsa pastaj gjithashtu janë lëndimet e ligamenteve, meniskusëve, të cilat marrin kohë bukur të gjatë për rikthimin në sport. Kështu që ndër lëndimet më të lehta të cilat ne i kemi në sport janë për dredhet e nyjes, pastaj lëndimet të lehta të krave, pastaj të gjojve, disa nga probleme shumë të vogla, të cilat mund t'i rikuperojnë për kohë të shpejtë. Po, cilat janë lëndimet më problematike, të cilat e keni vështirë dhe sa ja delni, sa janë të suksesshme? Në këto fushë më duket edhe është interesimi juaj më i madhë. Po, në këtë fushë kam interesim shumë të madhë, kështë që ndër lëndimet më të mëdha të cilat janë pacientët dhe ne kemi të vështirë që të intervenojnë janë lëndimet e ligamenteve të ceka dhe më herët dhe të meniskusit, ku patjetër bëhet intervenimi kirurgjikal e pastaj të vihet tek ne për rehabilitim. Dhe kozgjatja e shërimit që kanë deri në 6 muaj, kështu që duke ditur presionin e madh që kemi vetë nga sportisti për rikthim sa më të shpejt në sport, atëherë edhe për ne është pak vështirë se ne ecim gjithmonë pas protokollave të rehabilitimit dhe kështu që nëse ndjekim protokollit, atëherë ne garantojmë pacientit që në një të ardhme do të jetë shumë më mirë dhe nuk do të ketë ndoshta edhe ripërtrirje të lëndimit. Po, por sa në përgjithësi arrini që ti rikuperoni këto lëndimet e ligamenteve? Gjithmonë mas në qofse një intervenim kirurgjikal ka kaluar me shumë sukses dhe është bërë vendosja e graftit apo ligamentit të marrën nga pjesa pasme e kamës apo muskulit, atëherë më varet edhe nga ona e ortopedisë se si ka operuar, atëherë rehabilitimi të rregoj drejten është i sigurt, apo është 100%, sepse gjithmonë ne jemi në bazë të protokolleve dhe është shumë e rrallë që ne të gabojmë. Mirë po, duhet ditur që edhe në mjekësi shpesherë ka dhe gabime. Ju të pagabushëm fizioterapeutët, a? Nuk mund të themi ashtu, mirë po, është mirë, ne të them për vetën time, nuk e marrë asnjë një rast në qose e shëtë që nuk ka sukses, apo nuk është i natyres sonë. Se shpesherë tek ne në fizioterapi din të vinë shumë pacientat të cilat vinë pa diagnozën e mjeku dhe vinë dhe thot vetëm kam dhimbje në pjesën e belit ose kam dhimbje në gjoj apo në pjesët e ndryshme të trupit që nuk t'ka takon sferas apo lamis tonë. Shë që ne pa tjetër orientojnë të mjeku, mirë po një plus një në mjekësi asë një nuk bëjnë dykshtë që gabimet ndodhe. Përmendim se jemi duke u transmituar live edhe në Facebook, andaj gjithë ju të cilët keni për të bërë pyetje, keni këtë mundësi pra që ta bëni edhe përmes Facebookut. Ndërsa ne tani po inkuadrojmë një tjetër telefonues që është duke na prit. Alo? Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Keni pyetje? O, përdeshte me vetë njësin hernia diskale. Diskale, ka koha, ko qërim pa operacion, a bëhen me kongë me qitë fizioterapin e shërume. Mirë. Si mas asoj që desë, ka dollë herni diskole. Qika? Në cilën region, pjesën lumbale ka dollë, saksisht në cilë atonoza, L4, L5, apo? Në kongë kapi, në kongë një gjastë dhe përshë një damarë, Po, po, po.
tregon drejtën, është mirë që fillimisht të vizitosh të neurokirurgës final, atëhera i t'jap më shumë informacione lidhën me problemin tënë, mirë po shpesher ne i trajtojmë edhe problemet me një diskale, ne më njëherë intervenojmë në ato probleme kur pacienti nuk ka dhimbje dhe fillojmë të bëjmë forcimin e muskulaturës së shpinës. Momentin që ti tregon që ki probleme dhe përgjatë komës, atëherë kemi të bëjmë një lumboj shjallëgji, ku si rezultati i komprimimit të nervit i shjadikos që japet në pjesën e pasme, atër dhimbja i këtë përgjatë komës poshtë. Shëtë që fillemisht do të bëtë lirimi ati diskut intervertebral ku ka zënë mes dyu nozave dhe pastaj të bëtë të forcimi i asoj pjese. Shëtë që fillemisht kishte qene rrugës më mirë të bëtë një vizit të neurokirurgës spinale, pastaj ajte informën se qëfar duhet bërë më tutje. Mirë po këto raste pa tjetër që i trajtojme dhe ne. Të themi të drejten ka shumë raste që këto probleme anashkalohën, të më thonë në shumë, dhe gjeha pashtë që thujë që duhet pa tjetër bëhet intervenim kirurgikal. Po, këtu të shtetë lidhëm në kirurg, kirurgu gjderë e preferën anën kirurgikalin. Do shta do njerë në faza shumë të herëshme. Kurse problemet me herni diskali janë shumë të më dha dhe shumë të shpeshta. Sa po gjenë zgjidje këto vetëm përmes fizioterapisë në fazat më të herëshme, kuptohet? Dikon në 80% e populatës në botë vujnë nga këto problemet të mesit, që ne qyna dhimbje të shpinës. Në fizioterapi kanë gjetër përdërim shumë të madhë dhe avancimi i fizioterapis dhe dhe më thonë zhvillimi i teknologjis ka pru aparaturat të ndryshmet të cilat po sanojnë edhe këto problemet të mesit. Kështu që në fizioterapi, fillemesh në i qëfar duhet të bëtë, që të regohë me heret, duhet pa tjetër bëtë lirimi i diskët intervertebral, që pezen atë nervën që gjindet me sunazave, dhe më thonë që kalion përgjatë sunazave, dhe pa tjetër të forcohet, dhe më thonë të forcohet muskit e shpinës apo muskit paravertebral. Në fizioterapi, ne të regoj drejten, si që të cekët ma heret, kërërët janë ata që me njëherë thunë pa tjetër që të futet në operem, mirë po duhet shikote se sa shumë ka dalë disko prej vendit, edhe pra të arsye që fjallaj të akonë dhe ti mirë, po ne jemi pa kunder kësaj, kërë shumë që kemi trajtime që mund të bëjmë me fizioterapi, gjeja parë që ne thejmi ta provoj spaku njëherë me fizioterapi dhe ta shikaj se apo lero dhimbja, që ose brenda 6 seanca nuk është reduktu dhimbja, atër pa tjetër që duhet ndoshta të bëhet intervenimi kirurgjikal. Mirë, marim një tjetër telefonues, alo? Përshëndetje? Apo në dëgjon? Mirë, po presim pak, provojmë linjen tjetër. A mund të flasim? Alo? Përshëndetje. Po. Përshëndetje. Të lutem zërin televizorit ulja për fillim. A bëni pyetje? Njeho. Pa tjetër. Se dhja jemi në kontakt me juve. Jeni drejt për drejt në emision të inkuadruar, mund të bëni vetëm pyetjen të lutem. Huda si përdori shumë, a është dobi, apo është ndonë dishka për njeri unë. Qëfar për përdori shumë? Hudrat. Hudrat? Po. A mjeku në hetë sot për hudrat se kemi. Por, po mundën t'ja për një përgjizë. Po, edhe analgjetikot janë disa medikamente që vetë formohen nga hudrat, shë që mundën t'i përdori pa merak. E pse pi përdori hudrat, për qëfar arsye? Shkoj telefonuesi e murë përgjigjen dhe... Po, shumica e medikamente o barna vjenë të ndërtuar... Sigurisht pra ato natural janë edhe më të shëndechme. Përveç erës jo të këndshme që e kanë, vazhdimisht po thua se janë shumë të shëndechme. Shumë të shëndechme, po. Edhe një telefonues po na pret në linjë, alo? Apo e shkëputit linjën telefonike? Kemi dy telefona, kështu që... Nuk po e di nëse është njëri telefonues. Përshëndetje. Përshëndetje. Disa një pytje mjeko. Po? Për sefëroz, shkalla 4, sa preferohëm këto ushtimet me i bon? Nuk e ndë gjohë. Edhe njërë pytje? Për sefëroz, ka më sefëroz, shkallën e 4. Shkalla? E 4.
Sa preferohet fizioterapia, po mendon? Po, po, po. Gjithmonë duhet pasur kujdese, kur është shkolla e katërt, me të vërtet është pak, është e dëmtu me bukur shumë, kështë që fizioterapia duhet përdoret mirë, po duhet pasur shumë kujdese si duhet bëhen ushtrimet. Duke e pasur me shumë kujdes, pasi që një levizja apo një presion pak i madh mund të shkaktoj edhe fraktura në ato pjesë. Thyrje? Po, thyrje. Po, çka preferon ju në raste tilla kur dëmtimet, lëndimet janë të mëdha, kur nuk besoni atë shumë në fakt edhe në fizioterapi, a ju preferoni diçka pacientin po, në raste po, tilla? Po, atëherë kur e shohim që me fizioterapi nuk po ka sukses, atëherë duhet dërgohet te mjeku ordinus, tek duhet të shikohet se për çfarë problemi ka pasur pacienti, nëse ka pasur ndonjë problem neurologjik, duhet patjetër dërgohet te neurologu, apo ndonjë problem tjetër pediatrik, duhet shkon te pediatri. Kështu që duhet të qenë gjithmonë në bashkëpunim, të ndërlet njëri me tjetrin, do të thonë fizioterapeuti me mjekët duhet të qenë në një bashkëpunim shumë të madh njëri me tjetrin. Mirë, një temë e veçantë kishte mujt me qenë edhe fizioterapia te fëmijët, te lëndimet e fëmijëve, duke ditë që eshtrat e tyre janë më të butë, më lehtë të lëndushëm, por dhe më lehtë të rikuperushëm. Sa është vështirë të punohet me fëmijët, duke ditë që ata e ka një jetë të gjatë për para dhe duhet rikëthyrë pjesë të humbura të tyre? Me fëmijë është shumë e bukur të punosh, me të vërtetë është shumë mirë të punosh me ta, mirë po duhet të shikuar se nëse ka shpeshherë na vijnë probleme me fëmijë që nga lindja, si rezultat i lëndimit të qafës, kemi probleme të artikoles, pastaj kemi probleme të pleksusit brajal, kështu që këzgjatja të pleksusit brajal një fëmijët merku bukur të gjatë, dhe shpeshherë ne duhet të bëhemi shok të mirë të fëmijëve. Është mirë të punohet me ta themi të drejtën dhe njëherë, dhe duhet pasur pa tjetër kujdes, mirë po në varet edhe të fëmijë se qëfar problemi kanë, që ose ka të regova më herën dhe i problem që mund të rikuperohet shumë shpejt, atëherë edhe jënë disa ushtrime që bëhen për rikuperimin e tyre, ndërsa kote fundit kanë filluar që fëmijët të kenë deformitetet të boshtit kurrizor, tash kote fundit është në rritje gjithmonë më të madhe deformitetet që japin shtyllat kurrizore, siç është skolioza, ku boshti kurrizore me shkronjen e formën e shkronjes S dhe shkronjen e formës C. Pastaj janë kifoza apo gibusi, ku fëmijët gjithmonë është i lakuar. Pastaj kemi hemivertebra, është patologji që fëmija lind me të, pastaj se rezultati deformitetit që merë në barkun e nanës. Pastaj kemi spina bifida, ku edhe kjo është një patologji e lindër. Këto janë disa nga patologjit të cilat në kodrën e fizioterapisë në pediatrinë dhe i trajtonë. Mirë po dhe disa nga patologjit dhe problemet të ndryshme. Po, sa e më vështirë këto që të rehabilitohen, që të përfundojnë sukseshëm? Të artikolisit, të regoj drejten, kemi suksese, në varët edhe nga shkolla të artikolisit, kemi dikon 80% apo 90% kemi suksese, pastaj po ashtu të pleksiusi brajal, të ndërsa të këto patologji tjera, atër pak më vështirë është trajtimi tyre. Pse? Në varët, për shambull, kër kemi hemivertebër, atër është bukur shtirë trajtimi. Qëfar është hemivertebër? Hemivertebra, dhe më thonë, është unazat e boshtit kurrizor, janë të devijuara, themi të drejtë një pjesë e sajna është folim në zhargoni pak popullor është e hangër, apo është e ngjitur njëra me tjetërën, dhe pasaj kemi munges të vertebra, munges të boshtit kurrizor. Po e dina po që boshti kurrizor ka 33 dhe 34 unaza. Po pse vjen dheri të kjo? Kjo është së rezultati i qëndrimit dhe jo adekuat në barkun e nanës, ndërsa mund të temi se në fimë të misë, po në barkun e nanës, mirë po etiologia e kësaj se mundi e shpesher është edhe panjora po idiopatike. Nuk e dimi dhe shpesher se nga vjen. Mirë po një prej problem mundet me qenë edhe kjo qëndrimi jo i mirë në barkun e nanës, si foshnës. Që këto në faks mund të ndryshohet gjendja? Nuk mund të ndryshohet. Së mund të bësh diçka në të aspekt? Po, nuk mund të bësh. Po, rastet tjera të cilat janë vështirë të rikuperohen, për mendoj, në tek lëndimet e fëmijëve? Ka raste, për shambull, tjera të lëndimet kemi të bëjmë, për shambull, me lëndimet apo deformitetet e kukave, apo deformitetet e gjojve, të cilat ka rase vetëm atër kur intervenohet ortopedi, kemi intervenime të ndryshme nga mjekët, atër bëhet, pa tjetër bëhet edhe
edhe shërimi i tyre. Mirë, po nga ana fizioterapeutit është shumë e vështirë. Ka shpeshherë kur fëmijët lindin, domethënë me devime siç e theka, të ndryshme të gjëve ku patjetër duhet bëhet edhe intervenimi. Këto janë ndër problemet më të rrezikshme apo më të vështira që ne i trajtojmë. Te kjo kukën që e përmendë dalin e kukit, do të flasim pak më detajisht për këtë çështje sepse ka probleme të shumta, por do të orientohemi prapë te telefonuesi që ka shumë dhe s'po duam që t'i lëm të na presin gjatë. Përshëndetje. Nëse po na dëgjon? Po ju presim që të bëni pyetje, ju lutem. Do. Ulja zërin televizorit. Prap unë jam qa i hudrave. A, ti hudrave prap? Që e bora pyqje. Unë hudrave ha pe i gjokit nërt, por nuk ha pak. Por mund në honër gjys kilogram për 10 dit. Gjys kilogram i për 10 dit. A mund në ma hub gjokun krejt, apo më dikon ka syti shka, apo shka mune, apo ka diska dobi, apo më... A më mujë me të pytu në diqka, që sa ko i hanë të hudra? Une këto i përdori që 70 vjetë. Po, a sheh mirë po më interesën, sepse thua që persona që hanë hudër, a e ke vrej që është përmirësu shikimi? Po, ja paska vlejt, bilem dikun. Mirë, për këto nuk e di nëse keni mundësi që t'jep një përgjigje a shumë që t'konsumon. Kjo në këtë ta ka në sferës i me të fizioterapisë, kështë që nuk është mirë t'konsumot sasi, se gjithë ka që ka te përohet është të dëshme për organizmin, kështë që është mirë t'konsultohet me nëj mjek tjetër, s'paku me një mjek familjar. Po, mjekësis familjare, do të merë përgjigje më të mirë dhe ta shikosh gjendjen se si është ashtë gjaku. Qëfar ka ndodhë me organizmin, ti nështrosh në do një analize dhe nuk i dijet fare, ndoshta dhe mund të danë do një zbëllim i ri nga kjo eksperiment që po e bënë. Me gjitha të urojmë që të keni shëndet mirë, faleminderit për telefonatën. Po provojmë që t'i nguadrojmë dikë tjetër tani, alo? Alo, apo në dëgjën? Alo? Po pëse s'po nga flesni më herët, po duhet tri herë me ju pytë? Dhe ishta me s'pikur, a përmni? Shumir. Dhe ishta me s'pikur që ke për fizioterapi? Tash nuk dëgjumë që farë the. Ku është kjo për fizioterapi në zonë? A, vendi ku është? Pas emisionit i merë një këto informacione, por nëse keni pytje rreth të temës për cilën e sot përflasim. Prunazat qafës dëshironi të bëni vizit, mirë, pas emisionit të merë një informacione më të detajuara. Miru të gjofshem. Telefonuesin tjetër do të inkuadrojmë tani, 244408 dhe 244409 janë numrat e telefonave dhe për pak minuta do t'je në dispozicion. E gjithashtu, keni mundësi që t'i nashkruani edhe për mes Facebookut ku jemi duke u transmituar live. Alo? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Dhe ishte një pitë kështu, jam agini pigi levnit. Po? Komo të rru të tiven, se një dje këmë bërë shtatë jallë. Mjekum kam pyta dhe a bënë me t'i du me terapi, a i ka thama dhe dy javë jo. Une pa drejtën e t'ile shkum pjellu që një të një doktor se t'etin në këpa kaqë. Dhe ishte me pyta që shosh gjendja, se ke mati mati ka prevoja, ka në natë aspekt prevoj, këri, se te t'i gjva. Të t'iva kildit e keni fjallë, po? Po, po. Të dele a kildit, po. Ke pasër rukturë të tale, apo... Parciale, apo vetëm lëndim? Ja, këmput komplet. E ke këput komplet, dhe me thonë ke pasër rëptur totale. Atëherë është, të regoj drejten me rrugës kështë e qenë që të merit edhe këshila ortopedit, nëse a i ka thonë që mos fillot me fizioterapi spako dhe dy avë, atëherë kështë e qenë më mire rrugës, për arsye se ajo vetë njitja ku është kep muskulli apotetiva, nështë ta dënku për regenerimin dhe
kape sa më mirë, është ta dyja më shumë. Kështu që në qëse nuk ka ndaj problem, nuk po jabë dhimbje të madhe gjatë trajtimit të fizioterapis dhe pas fizioterapis që është një gjë shumë e rënseshme, dhe më thonë vendin kur jeti në qëtësi, atër nëse nuk jabë dhimbje, atër mund është me vazhdu mirë, po me ushtrime shumë të leta. As njerë që mos t'i bëhet presion shumë të madhe dhe muskuj gastrokënimios dhe soleus që janë ndër muskujt kryesor të pjesës së poshtme të gjurit, kështu që duhet bëhet vetëm ushtrime shumë të leta, pastaj kur të vijë edhe dy javë të tjera që mbrin me kohë, deri në kohën kur ka thënë vetë ortopedi që të fillohet në fizioterapi, atër fillohet të futet kogja thellë në trajtimin më anë të fizioterapisë. Po, kjo. Të australitet që gjithë javën që ka kom bo, është terapi e letë, a dikon se kom bo, shkau ku gjithë, që ka të ndru kama një paralele. Po, paleveshme. Dhe më honë tash mu ka dhe gjithat mi të rjekë mrapa, po. Me shkele fafsh, dhe më honë këto koma rritë, është, unë e vetëm një 80% e ndi komën më mirë. Edhe për ata tyja, ka bo gjitha terapia të ajkish, dikun 30 vite të ajkish preboja. Unë ka këshilu, është më mirë, se është tani pak më vonë edhe kom probleme më të mojë. Unë kështu e ndi komën më mirë, a më zesa me norë dhe në këshilë nga jo. Jo, dhe më thonë që ose nuk e dhimbje dhe gjatë kohës kur je në qëtësi të shpia pas seancat të fizioterapis, atër pa tjetër që mund është me fillu me fizioterapi. Dhe të regoj drejten do të kesh shumë sukses, kështë që nuk do të kesh probleme në të ardhmen. Kështë që vetëm këtë kohë dhe të fillon me terapi shumë të letë, terapi fizikale shumë letë, pastaj pasi të arrihet dhe përfundimi që ka thonë ortopedit fillohet me terapi, atër mund futet edhe më thellë në anë të seancat fizioterapis. Faleminderit shumë. Faleminderit nga ana juaj, do të marrim një tjetër telefonues tani, alo? Apo na dëgjon, alo? Përshëndetje. Mirëdita. Edhe për ju gjithashtu. Do sa më pyetë sa i thasonin për pristime. Edhe njerë? Sa i tasoni për pështinë e data me i pyt, një pytje për doktorit. Unë se të qova? Një pytje. E keni kuptu? Keni të qu? Jo, sa ta bëj një pytje, fillemisht. Para një muj ditë e këmë gjithë stendë, dy stendë e këmë gjithë zamër, por për nguaj e poshtë komë nuk për më punojnë veç e mbejës rafshit, për pjesë dhe shkollë nuk për dojnë, a osë për zamër, a mune me konë për zamër, a për farë ortopedja diska. Jeni konsultu me kardiologun? Po, vëllaj, në konsultu, pa e më ka thonë që të ka honë e zemë, si e shumë mirë, kështu e të ortopedi, kështu e të ajë fizioterapeuti, kështu e të ajë, kështu e të ajë, tash apet dhe data me i pyqë që shka me bo. Në gjurë e poshë, për mamë në kom, datë në ditë në kur pa nalë, me e shkallë dhe me e shpër pjesë dhe spedojnë, veç rafshit me e shka pak. Keni humbje të forcës, apo nuk në tjeni vital që tesni, apo nuk djeni mirë gjatëtecis, apo nuk jene farë fuqi? Jo, fosë nuk jena bolë, fosë nuk jena bolë. Atëherë, fillemisht kisha kërku nga ti që të vizitosh spakut e ndë një fiziatër, dhe pastaj në që ose aji rekomandan që të bëtë terapi fizikale, atër mundri me bëhë me terapi fizikale. Mirë po dhe shpesher se rezultati mungesës e forcës, mund të themi se ke munges të mineraleva po vitamina në trupin tuaj. Kështu që fillimisht e kësha bërë një vizit të ndë një mjek, dhe pastaj kësha fillu ndoshta me seanca fizioterapis. Ndoshta ka raste që ju nuk keni nevoj vetëm për fizioterapi, po duhet pa tjetër konsumohet gjera ushqimore ma me bollëk, që kanë më shumë minerale dhe vitamina. Faleminderit nga ana juaj që u lajmëruat. Do të presim edhe telefonuesit e fundit që ti marrim për të sot. Dy të fundit, alo, mirëmëngjesi. Alo. Ju dëgjojmë? Desha më ja bëm mjekut një pytje. Po. Jem pionoza qofës dhe në muskujt. A është e mëshme që të mirën me të dhe pionoza qofës? Po, disa nga problemet që japin regionit cervikale apo pjesat cervikale qafës janë në dhimbje përgjatë durve, pirje durve, dhimbje të kokës, maramendje, ushtim në vesh dhe humbje të ekuilibrit. Të gjitha këto në aflasin që ti mundesh me pas probleme me unazat e qafës. Dhe jam të bu fisioterapia, mod jakum një që një atë prijere jem të shku,
Po jo kështu masazh të fort, po veç me për mi kontrollon muskujt ku janë zënë. Varet edhe nga fizioterapeuti se çfarë është e arsyeshme të veproj me ju, atëherë në seancat e para të them të drejtë nuk mundesh me vrejt një përmirësim të madh, mirë po ndoshta fizioterapeuti ka filluar që të futet gradualisht në seancat e fizioterapisë, kështu që përmirësimi mund të vrejtë edhe pak më vonë. Mirë po, pa tjetër që duhet të bëhet relaksimi asaj zone, të bëhet lirimi atyre nervave, se shpesh edhe komprimimi nervave të qafës jap edhe këto probleme të këte, kështu që pasaj të bëhet edhe, kur të lirohet gjendja të përmirësohet, bëhet edhe forcimi asaj pjese, kështu që fizioterapeuti vepron me një plan program, kështu që në këto seancat e para nuk mundesh me vrejnë dhe një përmirësim shumë të madh. Po, tregova më herët një ndër problemet është edhe ushtima në vesh. Faleminderit shumë. Jo, heq më suksese. Faleminderit zonj, një mesazh tjetër në fakt e kemi që na ka arrit në Facebook. Thotë, jam rrezuar që 2 javë kam lëndu krahun, po kam dhimbje shumë, ende thotë nuk kam bërë ndonjë fotografim, por s'kam thyer diçka. Kam dhimbje shumë të madhe, barna kam përdor kundër dhimbtës edhe për ajtje. Zakonisht kur ka ndonjë lëndim traumatik, shpesher apo gjithmonë ka kontuzion ndrydhje të këtyre gjymtyrve, edhe se rezultati kontuzionit që japet, apo presionit që japet në muskuj dhe kocka, atër mundet me pas edhe dhimbje. Kështë që pa tjetër kishtë e qenë rrugës që këta bëj një vizit të mjeku, dhe pastaj duke e shikuar shkallën e dëmtimit apo problemi se qëfar ka, atër t'japet edhe diagnoza sakt edhe përdoren medikamente apo spaku të fillohet me fizioterapi. Po, ne thamë do të marrim dy telefonuesit e fundit, në qofë se është edhe një në linjë, në qofë se kolegët në regjie kanë, do të kishim në nguadru, alo? Alo. Përshëndetje? Alo, përshëndetje. A keni pytje? Po, kemi një pytje. Ju dëgjojmë atëherë, të lutem më shpejt? Jam që dhe 2004-tës, këm pasë rëmën e muskulaturës krejtë. Po, kemi pasur atrofi muskulare. Kemi pas një ramjet muskulaturës krejt. E deshta me vetë, doktorin, a kam një qka mundësi me botash pas tyne viteve, edhe a kam, a munëm me pasur këse. Me dëgmeta, të tabalaj e drazona, kapake, të ashtu e tash të vetë njëkun, qka mujë me bo? Më falë sa vjeqarjene? E? Më falë sa vjeqarjene? Janë 64 vjetë, i këmë po që të 4 vjetë. Po, mundinim e pas përmisime, mirë po pa tjetër duhet mu vizitu të fizioterapeuti, i cilin krasaj të bën një plan për rehabilitim dhe forcim muskular, pra asyje se një mas muskulare që të rritet, apo të tam bësi si pjesa tjetër e kofshës apo regjionës se jo ku kini humbje muskulare, atëherë merë ku. Minimumi që ka merë ku për rikthim në masës muskulare janë 6 muaj. Kështë pa tjetër kështë e qene rrugës që ta bëni një vizit spaku të një fiziatër apo të një fizioterapeut që të bëtë një plan i rehabilitimit dhe forcimit dhe shtimit të masës muskulare të kjo. Edhe një pytje e kemi, thot jam 70 vjeqar, por nuk po munde me ecë, a është prej pleqnis, apo pse që një vet e kam këtë problem? Fizioterapia... Ska dhe në detaj tjera. Fizioterapia ka një ndikim të madhe në geriatri që ka ndikim të më thonë tek moshat e treta, po moshat e shtyra, duhet të ditër edhe problemin e ti se qëfar ka, shpesher se rezultat për shamull i gonartrozave apo koksartrozave, atëherë dhe nuk ka mësi të ecë, që janë disa për e probleme që ashtët apo fillojnë të hahet, apo të humbjet hahet lëngu sinovial në ato artikulacione, pasaj fillojnë të gryhet ajo pjesë, edhe këto jenë dërë problemet e ndryshme që mund t'i sielin këto. Shpesh e jemi mësu që të thejmë nga pleqëria, mirë po duhet gjetër problemin e shkaku nga ka ardhë dhe pasaj të bëhet evidentimi dhe në fund të bëhet rehabilitimi i sajnë. Po, Arbanis jemi në fund të emisionit, në fakt të përmendim këto fizioterapin të këtë daljet e kukave, që ofshin ato të lindur apo dhe të fituar atë e fëmijë që ishim duke bashkëbiseduar, ku këtu përveç ndimës që të tajap ortopedi, cili është roli i fizioterapeutit në rehabilitimin komplet të gjendjes? Po, qëllimi i fizioterapeutit është gjithmonë në forcimin e muskulaturës, duke ditë që përshamullë nëja
kokse është njëja më madhe në trupin e njeriut, atër pa tjetër që duhet bëhet forcimi ekstremiteteve apo forcimi muskulaturës së gjurit, dhe në qose intervenimi ka qenë shumë i mirë i ortopedit, atër dhe rehabilitimi do tjetë shumë i mirë, që që nuk do të ketë asë një problem. Mirë po pa tjetër duhet bëhet forcimi i kësaj pjesë apo këtyre muskujve që e rrëthojnë muskujt e kofshës. Po, dhe krejt në fund, sa do të që duhet jemi të kujdeshëm pas gjitha lëndimeve, fakt, thyrjeve, problemeve që i kemi një organizëm që ta konsultojmë një fizioterapeut? A do të kjo që do të realizojmë, do të zhvillojmë një pjesë tjetër të jetës më kualitative? Disa nga trajtimet una janë edhe nga ona, dhe më thonë, nga ona emocionale, dhe nga në sferat të ndryshme të jetës. Më e mira kështë dhe qenë që spaku, se ne si fizioterapeut duhet jepim shumë edhe këshilla. Ka raste që vijet e këne që nuk ka nevoj për fizioterapi, mirë po ka nevoj për këshilla, se si duhet ta mirëmbaj trupin e vetë, si duhet ikur, apo menjanoj, apo tisanoj disa nga problemet që mund t'i sjell e ardhja. Kështu që kështë dhe qenë mirë që spaku të bëj një vizite fizioterapeuti, të konsultohet për një fizioterapeut, dhe jeta për të do tjetë vërtet shumë më e lehtë. Mirë, faleminderit që ishit në emisionin tonë. Suksese tutje në karrierën e juaj. Faleminderit dhe ju, është tek nasi për mua. Gjithashtu, ndërsa ne këtu e përfundojmë përveç kësaj bisede me fizioterapeutin Arbanes Magjuni,